Bashkë me neve është edhe kitariste, që ndoshta kime prezentu të ashtu që është mas mire. Po. A mundesh me prezentu, me eftu kitaristin edhe sigurisht me këndu, keni vendos me këndu diçka? Po, e kemi bo diçka nikon. Mirë, me këndu. Sot me neve do me thonë është Zeqiria Bajrami, që jëmë konë do me thonë prej që në fmini kam qenë me ta, më kanë dimu mi marë hapat e parë, edhe do me thonë ka kurs të kitarës, jëmë konë aty prej fmini, edhe kemi bashkëpunu gjithë më bashkë. Po, hajde po eftojmë në studio, të marë gitarën edhe të vjen. Erona vjen këtu të onë tash, edhe kena me ndëgju agjin të këndu. Qutë. Hajde Erona këtu të onë. Me shte përshëndesim, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni ardhë. Përshëndetje, Sergej. Hajde Erona. Ajnë të thaë që ka ko që bashkëpunane edhe që mereni me muzikë, qysh po shkon pjesa e muzikës? Sa po arini me adalë që ndërshta mi u përshtat tregu të muzikës edhe asaj se që ka po kërkohet tashtë? Shumë mirë për andin, unë këtë shkë për klasës dyta, po? Që shtu vogullë. Këm pa që ka talent, kemi punu me ta shumë. Kemi pas e do mbramje bashkë me ta. Për një shërën e kam një band, Alfa Band, që bashkëpunojmë edhe me andin edhe me shumë këntar tjerë. Në për në e ndryshme, në për festa, dytë lindja, o qatë kënë. Kjo është... Po, qëka keni vendos me këndusat këtu në studio në emisionit pas ditës? Po, i kemi bo dy kongë, është letë që ishin sytë e to 200 dit, do me thonë të bashkëpan gjitër, është... Si një mashup. Po, si një mashup, është. Po, hajde, po ki qaf me ndëgju agjin të këndu? Hajde, për ndëgjojmë. Je e vogël për merak, e ja shpirto, e ja pak, më pusho moj në kraror, zgjat ma dvoklën do. Po më mero si kur valja, jetën ti me ty ta falja krejtrinin, ma shkurto vetmi. Ty ta falja krejtrinin, ma shkurto vetmi. Letë që shinë syte tu, ajo ftyrë që shumë e du, që shumoj me dvoglën ngoj, me ty jeta letë më shkoj. Letë që shinë syte tu, ajo ftyrë që shumë e du, që shumoj me dvoglën goj, me ty jeta letë më shkoj. Ishte verë moj kun më la, ishin ditët plot vetmi, 200 dit mu duken shumë, zemrën digje i si qiri. Ishte verë moj kur më la, ishin ditët plot vetmi, 200 dit mu duken shumë, zemrën digje i si qiri. Ka pëlqy Erona? Po. Tregëm tash ty, atë pëlqen me këndu shqip, atë pëlqen me këndu gjermanisht? Shqip. Shqip. Qysh është kjo pjesa e muzikës, ndoshta çka kërkohet ma shumë edhe ku jeni ma shumë të praneshme? Në mbrëmje muzikore të ndryshme, apo në ahengje, tash sigurisht fillon nga dalë nga dalë edhe sezona, edhe këme pas shumë fund, po besaj. Po na bojmë, do vende që është ma shumë familjar, dojmë muzikë ma shumë qytetarë artuse, ka vene që kemi edhe ku dojnë është në gjuhë tjera, lishtë, po pak ma fort, se kemi problem, po ma shumë është kjo, qytetarë edhe artuse.
njerëz që na ndëgjojnë dhe flasin, bisedojnë me vetë, është kjo është muzika që e bëjmë ne. Jemi me gitarë dhe një kajon. Edhe këngëtare. Andi, ti po duket që ma shumë je i fokusum ka kjo muzika qytetare, po duket. Muzika e lehtë qytetare edhe më shkon ashtu diqysh ma shumë. E ke mendu që këtë karirën të ande me njësë me drejtu pak edhe ka kjo pjesa komerciale, klipet, rjetet sociale, YouTube, apo je ma shumë i fokusum ka mbramjet edhe ka muzika live? Po, normale, kur ti filloj me ato, do me thonë edhe kjo pjesë është e pandashme. Do të me bo edhe klipe edhe po jemi mirë, në dy ondë. Si a ne, si këne, është në regull. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë me ardhë në emisionin tonë. Është shumë knaqësi që ndoshta falem pak më shumë për punën me Ronan që e bëni, mirë po edhe ju dëgjum të këndu. Shpresoj që vetë sukses e keni me pas. Faleminderit shumë. Gjithashtu dhe ju sukses.